Me fillimin e sezonit turistik veror dhe në kuadrët masave lehtësuese për qarkullimin e mjeteve, policia shtetit njoftoi se prej ditës së shtunë, 15 qershor, nis zbatimi i kufizimeve gjatë fundjavës dhe gjatë festave zyrtare. Duke mashkas nga turizmi i shtuar që reflekton dhe ngarkesën e madhe në qarkullim, policia shtetit apelon për zbatim të kufizimeve për mjetet e transportit të madhrave me qëllim lehtësimin e lëvizjes dhe aksesit për pushuesit e huaj dhe vendas. Në lajmërimin zyrtar, policia ka publikuar dhe akset rrugore për cilat do të zbatohen kufizimet. Konkretisht në veri dhe verilindje të vendit, rrugët me kufizime janë Bajramcuri Qafmorin, Bajramcuri Valbon, Shkodra me dy rrugët që çojnë në pikat kufitare me Malin e Zi, Shkodra me plazhet e saj, ndërsa në Lezhë, përveç rrugëve lidhëse me Shëngjinin dhe Patokun, kufizimet do të jenë deri tek pika me kryqëzimin Milot Kukës. Në qendër të vendit, akset rrugore me kufizime janë Tiranë-Durrës, Tiranë-Gjiri-Lalzit, Elbasan-Pogradec, Elbasan-Rogozhin, ndërsa për Durrësin, Kavajën-Fierin dhe Lushnjën janë me kufizime të gjitha akset që lidhen direkt me Bregdetin. E njëjti rregull do të ndiqet edhe për Vlorën, Sarandën, Pogradecin dhe Tepelen-Gjirokastër-Kakavi.